Pritjes de kërkesave disa vjeçare të banorve të lagjes Bregui Diellit për mungesën e ujit të pishëm po i vjen fundi. Sot pas shumë zvaritjeve fillon ndërtimi i rjetit të ujësjellësit në lagjen Bregui Diellit. Ky projekt ka vlerën e 30 milion denarve, ku 13 milion denar janë nga Ministria e Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor, kurse pjesa tjetër nga Komuna e Tetovës. Punimet filluan sot dhe pritet të përfundojnë në afat prej 90 ditve, gjithësisht pas zgjedhjeve lokale të Tetorit. Kryetaria e Komunës së Tetovës, Teut Arifi, tha se ky sistem do të sigurojë ujë të pishëm për këtë zonë dhe këtë lagje. Në takim para disa vite, para disa vitesh me banorët e kësaj lagje, në fakt na është kërkuar që të bëjmë një bazen akumulacion për mbushjen e ujit, për të pasur ujë, dhe atë kemi përfunduar. Pas asaj, Komuna e Tetovës ka investuar në gypin e ujësjellësit, nga sistemi filtrimit në zonën e Lisecit deri tek akumulacioni që është ndërtuar. Dhe për ta kompletuar këtë, na janë dashur edhe 13 milion nga ana e Ministrisë së Ekologjisë. Prandaj falenderoj ministren e pranishëm këtu për të siguruar edhe rjetin shpërndarës, ashtu që ky ujë, të cilin e kemi sjellur deri tek akumulacioni, të mbërritet tek shtëpitë e qytetarëve. I gjithë investimi, në me thënë të tre projektet së bashku, kapin vlerën prej 30 milion denarësh, dhe në të njëjtën kohë nënkupton që kjo zonë do të ketë ujë të pishëm dhe me standardet e plota dhe të kontroluara. Në ndërkohë, në mënyrë intenzive, kemi vazhduar, do me thënë sektori joni urbanizmit, sa i përket regulimit të dokumentacionit, legalizimit të objekteve të cilat janë këtu, dhe kohë më parë, po ashtu në bashkëpunim me EVN-n, kemi bërë edhe një trafostacion i cili ka siguruar sistemin e energjisë elektrike. Edhe njëherë them që kjo do ishte e pamundur pa punën intenzive dhe bashkëpunimin intenziv me banorët e kësaj lagjeje. Puna intenzive e administratës komunale, e cila ka kryer projektet dhe realizimin e projekteve, dhe gjithsesi mbështetjen e Ministrisë së Ekologjisë, e cila në fakt na ka ndihmuar që ta rrumbullaksojmë këtë projekt me këtë aktivitet të fundit, të dëshmitarët të cilit jemi të gjithë. Ministri i Mjedisit Naser Nuredini tha se ky është një projekt në bashkëpunim me Komunën e Tetovës, i cili përfshin rritjen e rjetit dhe se do të ketë sasi të ujit nga 19.5 litra në sekundë. Ky projekt i prafësisht rritën rritjen nga 5.000 km dhe do kesë një sasi nga 19.5 litra në sekundë. Kjo është, si që thash, një nga projektet në cilën ne bashkëpunim me Komunën e Tetovës, kur pushteti qendror ka një bashkëpunim të mirë me pushtetin lokal, ne kemi mundësi të realizojmë projekte të ndryshme. Siç edhe në ribalancën e 2020 edhe ofruam përkrahje për gipat të rinë në vendbanime të Rreqicës dhe në Gjepqish, besoj se më poroj, nëse gabojmë falni. Edhe më të gjë kemi edhe projekte tjera me huazimin e ri për furnizimin ujësjellësve dhe kanalizimin, që do të marrim ne si ministri, ministri gjithësor, deri 50 milion euro nga Banka Evropiane për investime. Do të përkrahen projekte të ndryshme në shtetin tonë edhe në komunën e Tetovës. Dhe gjithashtu, me kënaqësi se do të tregoj se jemi afër të përfundimit, ose kemi përfunduar dokumentacionin për impiantin e ujit dhe zeza dhe kanalizimin e rehabilitimin për në komunën e Tetovës, presim pëlqimin nga delegacioni evropian që ta hapim të nderin së më shpejti dhe projekti të vazhdojë.